zonja dhe zotrim është të takohemi në ekranin e servisit publik në TVM2. Në javën e dytë të fushatës zgjedhore kemi vendosur të bisedojmë për gatishmërinë e KSZ-s për organizimin e zgjedhjeve të së dielës ardhshme. E ftuar rajon është nënkryetare e KSZ-s Ditmir Sheku. Zonja Sheku, mirë se takohemi dhe faleminderit që pranuat ftesën në TVM2. Faleminderit edhe ju. A është i gatshme KSZ-s të organizojë zgjedhjet presidenciale me 21 prill? Sigurisht që po. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve procesin zgjedhor për zgjedhjet prezidenciale e filloi para shpalljes së zgjedhjeve, pasi që zgjedhjet janë zgjedhje të rregullta prezidenciale, duke i miratuar të gjithë aktet nënligjore të cilët janë të nevojshme për realizimin e procesit zgjedhor, gjithashtu organizuam edhe disa punëtorin nga ku hartuam edhe plan operativ dhe plan aksionar për realizimin e këtyre zgjedhjeve. A i keni kompletuar të gjitha organet zgjedhore? Komisioni Shtetëror Zgjedhor, duke pasur parasysh afatet e përcaktuara në kalendarin e afateve për zbatimin e zgjedhjeve prezidenciale, së pari i kompletoi vendet e zbrazura të komisioneve komunale zgjedhore, ndërsa komisionet komunale zgjedhore vazhduan me kompletimin e vendeve të zbrazura të këshillave zgjedhore, të cilet u bën me zgjedhje të rastësishme nga ana e administratës shtetërore, ndërsa më vonë ju drejtuam edhe partive politike të cilet kanë drejt të nominojnë antar në këshilla zgjedhor dhe ky proces u realizua në kohë. Duke i pasur parasysh të gjithë këto aktivitete, konstatojmë se organet zgjedhore janë të kompletuara për të organizuar dhe të gatshme për të organizuar këta zgjedhje prezidenciale. Sa i përket çështjes së trajnimeve, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve kësaj radhe e ndryshoi konceptin e trajnimeve në përgjithësi, duke formuar ekipe të trajnuesve, të cilët në fillim trajnuan kryetarët dhe zëvendës kryetarëve e këshillëve zgjedhor, gjithsej u formuan 21 ekipe dhe trajnimet filluan prej 25 mars dhe zgjatën deri në 10 prill. Tash për momentin jemi duke trajnuar edhe këshillat zgjedhore që të cilat do të kenë zgjedhjet në përfaqësi diplomatike konsulare. Gjithashtu në ndërkohë realizuam edhe takime konsultative dhe punëtori edhe me përfaqësuesit e komisioneve komunale zgjedhore. Në ndërkohë, komisionet komunale zgjedhore janë duke realizuar trajnimet me të gjithë përbërjen e këshillave zgjedhore. Kemi përgatitur edhe materialet e nevojshme për çdo antar të organit zgjedhor, të cilët janë të njoftuar sa më mirë me mënyrën dhe më adekuat me mënyrën e realizimit të procesit zgjedhor. A e keni mbështetjen e nevojshme të institucioneve? Patjetër se po. Komisioni Shtetëror Zgjedhor është në komunikim permanent me të gjithë institucionet të cilët janë të lidhura ngushtë me procesin zgjedhor, siç është Ministria për Punë të Brendshme, Ministria për Punë të Jashtme, gjithashtu edhe me qeverinë kemi një bashkëpunim korrekt. Mirpo këtu mos lejmë anësh edhe organizatat e huaja dhe organizatat ndërkombëtare, të cilët në vazhdimsi na ndihmojnë dhe kontribuojnë në punën tonë. A jeni të kënaqur me listën aktuale të votuesve? Komisioni Shtetëror Zgjedhor, në punën që bën, kemi një listë zgjedhore që ka mendoj se është korekte dhe mundohemi që sa më me pak gabime të mundshme, që të ngrisim besimin e qytetarëve në përmbajtjen e listës zgjedhore. Si që dini, lista zgjedhore është një kategori e ndryshueshme dhe ndryshimet në të njëjtën nuk mbaren veç prej Komisionit Shtetëror Zgjedhor, gjithashtu në vazhdimsi i kemi bërë thirrje edhe qytetarëve, dhe ua kemi dhënë edhe mundësinë që edhe ata vetë të jenë korrigjues të listës zgjedhore gjatë tërë vitit, e sidomos gjatë afatit në të cilët bëhet edhe inspektimi publik i listës zgjedhore. Prandaj nuk kemi për çka mos të jemi të kënaqur me listën zgjedhore. A duhet qytetarët të kenë besim në azhurimin e listës zgjedhore, në fakt ka apo nuk ka votues fiktiv? Edhe njëherë të theksoj se Komisioni Shtetëror Zgjedhor në vazhdimsi punon në ngritjen e besimit të qytetarëve, si në listën zgjedhore, ashtu edhe në punën në përgjithësi në punën e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Sa u përket votuesve fiktiv, du të theksoj se në listën zgjedhore gjenden shtetas të Republikës së Maqedonisë, të cilet i plotësojnë kushtet të jenë votues konform kodit zgjedhor. A i gjithë KSZ-ja të gjitha problemet me votuosit me të njëjtën adresë të banimit? Lista e të cila është e përbërë prej të dhënave të cilat i marrin prej Ministrisë për Punë të Mbrendshme, ku ata janë të cilat edhe e përcaktojnë adresën e qytetarëve në dokumentet përkatëse në bazë të dokumentet pronësie, kontratat të cilat i dorëzojnë vetë qytetarët, ndërsa Komisioni Shtetëror Zgjedhor në bazë të këtyre të dhënave vetëm bën sistemimin e qytetarëve në përvend votime. 82 vend votime me 21 prill fare nuk do të hapen për votime, për arsye se ishin të paraqitur më pak se 10 votues. Na tregoni kjo gjë mund të ndikojë negativisht në rezultatet përfundimtare, zonja Sheku?
Qëllimi i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve është që çdo qytetar i cili ka drejt vote që të siguroj realizimin e të njëjtës. Mirë po, këto votues, të cilët janë të regjistruar në 82 vend votimet, që nuk i plotësojnë kushtet që të hapim vend votime konform kodit zgjedhor, Komisioni Shtetëror Zgjedhor do të bën transferim të vend votimeve në vend votimet më të afërt ta ku ata të njëjtë do të mund ta realizojnë të drejtën e votës. Do të thotë se ata do votojnë. Do të votojnë në vend votimin më afërt të cilët e kanë dhe do të ketë vend votim i hapur në ditën e zgjedhjeve. Për sa votues gjithsej bëhet fjalë për këto 82 vend votime që do të transferohen? Do të thonë ka vend votime ku ka më 5, 6, 7, mbirëse kishim edhe 2 vend votime ku nuk ka as pak të regjistruar votues në ato vend votime. Si është procedura për paraqitjen e parregullsive eventuale me 21 prill? Të drejtë ankesa në procesin zgjedhor kanë parashtruesi i listës zgjedhore ose përfaqësuesi i autorizuar i listës dhe votuesit. Parashtruesi i listës ose përfaqësuesi i autorizuar ka drejt ankese gjatë kohës së fushatës zgjedhore. Nëse konsideron se ka shkelje të procedurës së votimit, mbledhjes së rezultateve dhe përcaktimin e rezultateve të votimeve. Gjithashtu, edhe se cili votues i cili konsideron se i është shkelur e drejta personale e votës në procedurën e votimit edhe në çdo fazë të procesit zgjedhor. Ankesa do të parashtrohen në formular të veçantë të cilat i ka përpiluar Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe të njëjtat veç gjinda në vefaqen e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Parashtruesi gjithashtu të theksoj se çdo ankesë duhet të jetë e shoqëruar edhe me dëshmi materiale. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë se çdo votues i cili ka vërejt se i është bërë shkelja e drejtës së votës personale, duhet këshilli zgjedhor t'i tregojë që të njëjtën ta evidentojë në ditarin e evidencës të cilët do t'a kenë atë ditë këshilla zgjedhor. Sa vëzhgues vendor dhe ndërkombëtar do të vëzhgojnë procesin zgjedhor me 21 prill? Afati për paraqitjen e vëzhguesve është i përcaktuar në kodin zgjedhor dhe është 10 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve. Do me thënë, kjo afat skadoi dje dhe ende nuk kemi një numër të sakt, sepse ende procesohen kërkesat për akreditim të vëzhguesve. Sa po të mbarojmë, do të dalim me një numër konkret, ndërsa për momentin, ja vlen të theksojmë se interesim ka pasur një interesim të veçantë nga organizatat ndërkombëtare, ashtu edhe nga organizatat e vendit. Gjithashtu, ky proces për momentin e vëzhgohet dhe nga një numër i konsiderueshëm i vëzhguesve nga OSB Odiri, të cilët punën e Komisionit Shtetëror Zgjedhor e vëzhgojnë që nga shpallja e procesit zgjedhor. Sa pres konferenca keni parashikuar me 21 prill? Do me thënë, kemi parapara 5 pres konferenca, edhe atë në ora 10, në ora 13, në ora 15, në ora 17 dhe në ora 18:30 minuta. Si do t'i përpunoni rezultatet nga tereni? Si njerësi, kësaj radhe, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, do me thënë e vumë si njerësi dhe të njëtat ua vequa në gjatë mbajtjes e trajnimeve, ua kemi theksuar edhe këshillave zgjedhor, se mbas përfundimit të procesit zgjedhor dhe numrimit të votave dhe përpilimit të proces verbalit nëmër 16, kryetari i këshillit zgjedhor ose zëvendës kryetari janë të obliguar që ta fotografojnë të njëjtën dhe të na dërgojnë neve në Komisionin Shtetëror Zgjedhor dhe kështu rezultatet e para jo oficiale do të mundemi t'i kemi më shpejt se herave të tjera që i ka shpallur Komisioni Shtetëror Zgjedhor. Edhe njëherë të rikujtojmë, sa qytetarë gjithse do të votojnë në zgjedhjet presidenciale në vend dhe në diasporë? Numri i përgjithshëm i votuesve të regjistruar në listën zgjedhore është 1.808.131 votues, ndërsa prej tyre 1.1781 votues të drejtën e tyre të votës do të shfrytëzojnë në zyrat konsulare jashtë shtetit. Çfarë duhet të dinë qytetarët para se të shfrytëzojnë të drejtën e tyre të votës? Çdo qytetar që ka të drejtë të votojë ditën e 21 prillit, duhet që të jetë në fillim në listën zgjedhore dhe gjatë votimit identifikimin të bëj me letër njoftim ose pasaport valide, ndërsa votimi do të kryhet ashtu që do të rrethojë numrin rendor të njën nga kandidatët të cilët gjenden në listë. Gjithashtu apelojmë të qytetarët që të shfrytëzojnë të gjithë mjetet e informimit që i disponon Komisioni Shtetëror Zgjedhor në vefaqen e Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe në vefaqen zyrtare të Facebookut me të vetmin qëllim që të informohen dhe të njihen me të drejtat e tyre zgjedhore.
Vlen të theksojmë se Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka një linjë të hapur për komunikim, dhe këtë linjë qytetarët mund të shprehin të gjithë ankesat, ose të marrin edhe informacione adekuate për të drejtat e tyre gjatë ditës së zgjedhjeve. KSZ përveç organizimin e zgjedhjeve presidenciale do të organizoj edhe zgjedhje lokale në 3 komuna. E një të gatshëm për organizimin e këtyre zgjedhjeve? Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve do të organizojë zgjedhjet lokale në Dibër, Ohër dhe në Novosel, dhe në këto zgjedhje në të 3 komunat nuk janë kurfar pengesë për realizimin e të njëjtave. Cila është arsyeja që fushata zgjedhore lokale sikur është e zbeh në këto zgjedhje? Fokusi i këtyre zgjedhjeve prapse prapë është në për komunat ku edhe vetë garojnë kandidatët, dhe në këto komuna paraqitja e kandidatëve mendimi im tash personal, mendoj se nuk është i zbet. Ne si Komision Shtetëror i Zgjedhjeve ishim edhe në takim me kandidatët për kryetar të komunave në të 3 komunat, dhe nga jo që e konstatuam është se të njëjtit janë duke zhvilluar një fushat të mirë fill nga ana e vetë kandidatëve. Të njëjtëve, do me thënë, ju kemi siguruar minutat barabarta në mediatike, gjithashtu në bazë të regulorave përkatëse, si dhe hapsirë në për billboarde, ndërsa varet nga vetë kandidatët a do të shfrytëzojnë këta ose jo. Është evidente se hapsirë më të madhe mediale kemi për kandidatët për president shteti, i cili është një intensitet më të lartë, dhe ka një hapsir më të madhe mediale, pasi bëhet fjalë për një kandidat në nivel shtetëror. Si e vlerësoni fushatën zgjedhore presidenciale dhe lokale? Për momentin mendojmë se kemi një fushatë korrekte nga ana e të gjithë kandidatëve. Nuk kemi, të gjithë janë duke prezentuar programet e tyre, dhe mendojmë se është një fushat e qetë që ndoshta dallohet prej viteve tjera. A keni pasur vërejtje? Deri në këto momente nuk kemi diçka vërejtje nga ana e asnjërit prej kandidatëve. Sa qytetarë kanë të drejtë të votojnë në këto 3 komuna? Do të thënë, në Ohër, numri i përgjithshëm i votuesve të regjistruar është 52.303 votues. Numri i përgjithshëm i votuesve të regjistruar në komunën e Novosellës është 11.365 votues, ndërsa në komunën e Dibrës është 18.625 votues. Çfarë do të ndodhë nëse nuk arrihet cenzusi në rrethin e dytë? Nëse nuk arrihet cenzusi në rrethin e dytë, Komisioni Shtetëror Zgjedhor konform kodit zgjedhor do të përsëritet e tërë procedura siç janë edhe siç mban zgjedhjet tash. Çka i kemi? Zonja Shehu, çfarë certifikata do të jep KSZ-ja për kreun e parë të këtij shteti? Komisioni Shtetëror Zgjedhor vepron konform kushtetutës dhe të gjithë dispozitave pozitive ligjore që janë në fuqi. Dhe tash në Komisioni Shtetëror Zgjedhor certifikatën do të jap me zgjedhjen e kryetarit të shtetit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore. Faleminderit edhe. Të nderuar të lishikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.